Të drejtat e minoriteteve kanë qenë epiqendra e konferencës së mbajtur pikërisht në ditën ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit. Në 10 vjetorin e kësaj dite, kreu i Partisë Bashkimi për të drejtat e njerëzit, Vangjel Dule, tha se integriteti i minoriteteve është shumë i rëndësishëm. Sipas Dules, në vendin tonë janë bërë hapa të rëndësishëm në legjislacion, por mungon respektimi i tyre. Ende mentaliteti i shoqërisë son. Por jo vetëm i saj. Ky mentalitet i infiltruar edhe në struktura drejtuese të shtetit, të qeverisë, por edhe në segmentet të shoqërisë civile, karakterizohet nga paragjykimi, nga stereotipet, nga dallimet. Të flasësh për të drejtat e pjesëtarëve të minoriteteve në vendin tonë konsiderohet si një luks. Dule tha se në vendin tonë mungon ligji për integrimin e të drejtave të minoriteteve. Gjatë fjalës së tij, kreu i PBDN-s theksoi se sipas raportit të fundit të Këshillit të Evropës, përmendet nevoja e hartimit të këtij ligji në vendin tonë.